O Allah, na udhëzo në rrugën Tënde, na bë të qëndrueshëm dhe na ruaj nga devijimi. O Zoti ynë, na furnizo me zemër të pastër, dituri të dobishme, fitim hallall, gjuhë që të përmend dhe gjymtyrë që të përulen vetëm Ty. O Zot, ruaje rininë tonë, jepi udhëzim e ambicie për punë të mira dhe dije të dobishme. O Allah, largoje nga rinia jonë drogën, alkoolin, rrahjen, vrasjet e të gjitha veset tjera të këqija që shpien në humbje dhe degjenerim. O Allah, ruaje familjen tonë, shpërblej prindërit tanë dhe zbrit mëshirë e mirësi në shtëpitë tona. O Allah, ruaje popullin dhe vendin tonë nga çdo kurth, armiqësi dhe luftë. O Allah, ndihmo muslimanët kudo që janë, ushqe të uriturit, shëro të sëmurit dhe mëshiro të vdekurit tanë.